Dhe tani bashkë në vijim e ndjekim rubrikën e vërtet e pa vërtet dhe i kuptojmë cilat janë të rejat e kësa jave që pojdem pas. Ftohen me zvete Mike dhe Gjizi. E vërtet, për një periudhë të konsiderueshme artistikisht kanë qenë të pandar nga njëri tjetri. Madje Mike dhe Gjizi u shkrinë një emër, Gjizi Mike, për projektet të caktuara të cilat u bën edhe një tradit. Nuk kalon të vera pa një këngë të përbashkët mes artistëve. E kjo tradit mund të thyhet këtë vit. Burimet të Prive kam bërë të ditur se prej disa kohësh përflitet për një ftohje mes artisteve. Mike, kove të fundit po merret tërsisht vet me disa punë të karrierës, përfshir bashkëpunëtore të realizimit të këngëve të reja dhe datat për koncerte, pjesë për të cilat ka vepruar dikur në koordinim me Getin. Por është një detaj që vlen të ceket me patjetër. Mes djemve nuk është që ka pasur një sherr apo diçka të ngjashme. Ata thjesht do rrugtojnë artistikisht pak më të distancuar dhe ju thuaj se të pandar si që jemi mësuar t'i shohim në vitet e fundit. Adriana Matoshi lë serialin e paknaqur. E vërtet, aktoria e njohur Adriana Matoshi një nga angazhimet të saj të fundit e pati pjesëmarrjen në serialin Shajebet u folën. Javën e kaluar ajo njoftoi shkëputjen përmes një postimi pa i treguar arsyet. Nuk bëhet fjalë për një largim shkaku i punëve, por për shkak të mosfajtimeve. Duket se aktorja e njohur që, thënë të drejtën, e ka mbajtur thuajse peshën kryesore në këtë prodhim, nuk është pajtuar me disa aspekte, përfshirë atë mënyrës së marketingut dhe pagesën. Kjo ka bërë që pa shumë zhurmë të përmbyllet rrugtimi i saj në serial. Me njëherë pas këti vendimi, Adriana që është edhe deputet e kuvendit, i ka dhënë vetës disa ditë të merituar pushimin në Egjipt. Ajo s'është duke mbushur baterite vetme në resortet e Egjiptit, por me shoqen e saj të ngusht, aktoren Ariola Demire. Ndan përfundimisht tanë dhe Gresa, e pa vërtet. Gjatë javës u përfol ndarja shiftit të Big Brother VIP, Andi dhe Gresa. Shka su bëm fshirit të fotografive të përbashkët nga ana modeles. Në fakt, përmbajtja postimeve të Gresës në Instagram lidhët më së shumti me karjerën e saj si modele, prandaj një pjesë e tyre nuk qëndrojnë dhe fshien nga jo që njëhet si feed. Qifti mund të mos ke qenë këto kohë në ditët e tyre më të mira, mirë po burimet e prive, si pran Andit, si pran Gresës, na konfirmuan që është herët të thua që bët fjallë për një ndarje përfundimtare të tyre. Nëse ndodh dhe shpresojmë të mos ndodh, ne jemi këtu, si gjithmonë, të parët për lajmet e sigurta.